Ambasadori i Rusisë në Shqipëri, Aleksandr Karpushin, i ka dhuruar Bibliotekës së Akademisë Teologjike Ngjallja e Krishtit në Shëmblash të Durrësit 36 vëllime të Enciklopedisë Fetare Ortodokse nga Patriarkana e Moskës. Janë botime të posaçme që pasqyrojnë historinë 2000 vjeçare të ortodoksisë dhe fesë së krishterë, duke ndihmuar në formimin dhe thellimin e dijeve të studentëve të kësaj akademie. Biblioteka e kësaj akademie përbëhet nga një literaturë mjaft e pasur me më shumë se 20.000 tituj librash, ku krahas botimeve teologjike përmban dhe një numër të konsiderueshëm botimesh nga fusha e historisë, psikologjisë, sociologjisë e tjerë, ku veç botimeve në Shqip nuk mungojnë dhe një sër botimesh në disa gjuhë të tjera të botës. Ambasadori i Rusisë në vendin ton, Aleksandr Karpushin, teksa vlerësoi harmoninë dhe bashkëtesën fetare në Shqipëri në fjalën e tij ndër të tjera e cilsoi këtë dhuratë të Patriarkanës Ruse si dëshmi të kontributit në fushën fetare mes dy popujve tan, ku prosperiteti dhe forcimi i mëtejshëm i marrëdhënieve mes dy vendeve në të gjitha fushat mbetet ndër sfidat kryesore të ambasadës ruse në Shqipëri. И я думаю, и православная церковь, и другие религии, они должны способствовать этому. Para së gjithësh duhet të urojë gjithë popullit shqiptar begati, mbarësi dhe suksese në të gjitha fushat e jetës. Jam e bindur që populli shqiptar e meriton shumë. Është një fakt i njohur që lufta e lavdishme për lirinë dhe pavarësinë e Shqipërisë ishte shumë e suksesshme dhe prandaj populli shqiptar meriton gjithë të mirat. Dhe aktualisht më vjen mirë të konstatoj që Shqipëria po zhvillohet shumë shpejt, po merret me shtet ndërtimin sipas standardeve më të mira evropiane dhe botërore, dhe patjetër bashkëpunimi ndërmjet besimeve të ndryshme dhe bashkëjetese e besimtarëve do të kontribuojë shumë në suksesin e vendit tuaj dhe në arritjen e qëllimeve të Shqipërisë. Пожелать успехов вашей большой работе и спокойствия и успехов всем слушателям. Do të falenderoj për zemërsisht Akademinë Teologjike dhe personalisht Zotin Episkop për punën e madhe që kryhet këtu për ditë dhe për punën e përgatitjes së klerikëve shqiptar. Faleminderit shumë për mbajtjen e standardeve të larta të pedagogjisë në kuadër të akademisë suaj. Faleminderit shumë. Ndërkohë episkopi Apolonis, hirësia e tij Nikola, njëkohësisht dhe drejtori i Akademisë Teologjike Ngjallja e Krishtit, e falenderoi ambasadorin rus për këto botime të dhuruara, duke e konsideruar këtë veprim si vlerë të çmuar jo vetëm për Akademinë Teologjike, por dhe për Kishën Ortodokse në tërësi, duke cilësuar këtë bashkëpunim si dëshmi e marrëdhënieve shumë të mira që Kisha Ortodokse Shqiptare ka me kishat ortodokse në mbar botën. Dhurata për 36 libra të enciklopedisë fetare ortodokse të dhuruar nga Patriku i Moskës dhe i gjithë Rusisë, shenjtërisë të tij Kirill, nëpërmjet zotit ambasador të Rusisë në Shqipëri, përbën një vlerë shumë të çmuar për jo vetëm thjesht për Akademinë tonë teologjike, por në përgjithësi për gjithë Kishën Ortodokse edhe për gjithë vendin tonë, një thesar i cili për është të ndodhë në akademin tonë, nuk i përket vetëm komitetit tonë, por a i është i hapër dhe për të gjithë komitetin, për të gjithë popullin shqiptar. Nga në tjetër, e tregojnë edhe njerë që Kisha Ortodokse i përket një familje të madhe, nuk janë të vetëm ortodoks në Shqipëri, por ne i përkasi familjes të madhe ortodokse në mbarë botën. Kjo tregojnë dhe shenjën e vlazërisë që ka Kisha Ortodokse me kishët e tjera ortodokse në mbarë botën. Gjithashtu, ne, të krishterë ortodokse, lutemi dhe kërkojmë vazhdimisht që vetëm e mënyrë në cilën neve mund të jetojmë, është ajo të bashkëpunimit së bashku, pavarësisht se i përkasim besimit të tjera, pavarësisht se i përkasim popujve të tjera. Vetëm e mënyrë për të bashkjetuar është kjo mënyrë e kuptimit, e respektimit, e respektit dhe dashurisë për njëjtë tjetrin. Akademia Teologjike Ngjallja e Krishtit u hap fillimisht në shkurt të vitit 1992.
Më pas në vitin 1996, shkolla u zhvendos në një kompleks modern ndërtesash të reja pranë manastirit të Shën Vlashit në fshatin me të njëjtin emër në Durrës. Kryepiskopi Anastas e zgjeroi fokusin e shkollës nga një seminar i drejtuar vetëm për përgatitjen e klerit në një akademi teologjike për djem dhe vajza. Në vitin 1997 filluan të përgatiten edhe të studiojnë edhe vajza që do të shërbenin në aktivitetet e ndryshme të kishës. Akademia Teologjike Ngjallja e Krishtit punon në administrimin e sinodit të shenjtë të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë me kryetar fortlumturinë e tij kryepiskopin Anastas. Stafi pedagogjik përbëhet nga 16 pedagog klerik e laik, burra e gra nga Shqipëria, Greqia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu në periudha të ndryshme vijnë dhe pedagog të jashtëm nga Greqia, Anglia e tjerë. Aktualisht në këtë vit akademik studiojnë 43 studentë. Planet për të ardhmen përfshin zhvillimin e mëtejshëm të programeve mësimore me vizionin e rritjes së standardeve akademike në nivel të tillë që ta kthejnë këtë shkollë në një institucion universitar të njohur. Një hap i rëndësishëm në këtë drejtim do të jetë dhe zhvillimi dhe pasurimi i bibliotekës për studime shkencore, akademike, teologjike dhe kërkimore.